Protestuesit thyen xhama, shkruan me boj parulla pro-demokracisë dhe zhgëravitën portretet e legjendëve gjatë 3 orëve që mbajtën në kontroll ndërtesën. Presidenti i Këshillit Legjislativ e denoi sulmin e protestuesve për cilën tha se minon vlerat thelbësore të Hong Kongut. As the chairman of the Electoral Commission, si kryetari i komisionit jam i shqetësuar për mjedisin e punës dhe sigurinë e kolegëve të mi. Nuk pati lëndime mes personelit të sigurisë të cilët i falenderoj për përkushtimin. Besoj se shumë banorë të Hong Kongut ndajnë të njëjtën njësi me mua se jemi të pikëlluar nga ajo që ndodhi një natë më parë. Për interesin më të mirë të Hong Kongut, shpresoj që të gjithë ne të gjejmë rrugën përpara në mënyrë profesionale. Ai tha po ashtu se do duhet shumë kohë për riparimet dhe se do të anulohen disa takime para pushimeve të korrikut.